Policia Korçës ka reaguar zyrtarisht lidhur me pretendimet e një nëne nga fshati Lekas i Pogradecit, se fëmia i saj ka qëndruar për orë të tëra në komisariat. Sipas policisë, mbrëmjen e 12 gushtit, voglushi 4 vjeç ndodhi në makinën e babait të tij, i cili u arrestua në rrugën Korçë-Pogradec me lëndë ndryshore të prera pa leje. 36-vjeçari Bledi Leka u arrestua në praninë të shefit të komisariatit të Pogradecit dhe u shoqërua në ambientet e policisë. Blutë e Korçës sqaroi se menjëherë pas arrestimit është njoftuar nëna e fëmijës për ta marrë atë dhe deri në mbritjen e saj 4-vjeçari nuk ka ndenjur pas një moment i vetëm në komisariat. Por ishte me babain e tij brenda në makinë, jashtë ambienteve të komisariatit nën mbikëqyrjen e efektivëve. Pretendim ky i konfirmuar edhe nga vet babai. Majlinda Leka, e cila i qëndron akuzave ndaj Bluve, thotë se fëmia është sëmur në ambientet e komisariatit. Ajo pasi ka marrë nga ambientet e policisë voglushin e ka dërguar në spital. Por shefi i pavionit të pediatrisë sqaron se fëmia nuk ka probleme shëndetësore, por është prekur nga një viroze stinës. Sa ka gjykata dha masën detyrim paraqitje për Bledi Lekën, që u kap duke transportuar me makinë drunjë të prerë pa leje.